Përshëndetje miq. Receta e ditës së sotme do jetë një kek i thjeshtë me banane dhe borronica. Pran kam gjithë përbërësit i shikojmë të gjitha procedurat radh njëra mbas tjetrës. Në një blender, do punoj me blender sot jo me rast elektrik, do shtojmë një gotë me sheqer, gjysëm gotë me vaj ulliri, do punoj me gota 200 ml-she, një gotë me qumësht. Do syem 2 vezë. Po përdor blenderin sepse do kthej një banane në pure. Tu kam një banane është e pjekur mirë. Do ta bëj në copra të vogla dhe do e vendos në blender. Do pulsoj me blenderin për 2 minuta dhe gjithçka bëhet gati. Masën e përgatitur e shtojmë në tas. Si e shikoni, banani është kthyer në pure dhe pezët dhe përbërësit e tjerë janë përzier. I vendosim në tas, do shtojmë 3 gota miell. Në fillim do shtojmë 1 gotë miell, 1 lukë kafeje me sodë buke dhe më pas do shtojmë 2 gota të tjera me miell. Si e thash edhe më parë, po punoj me gota 200 ml-she. Për 5 minuta përgatitet ky kek. I bëjmë një përzierje të mirë me spatullë. Sa masa të bëhet e njëjtë, gjithmonë përzierja i jepet në një drejtim, që keku mos të humbasë volumin. Pasi masa është bërë homogjene, do i shtojmë një dorë me borronica, nuk i peshova, por një dorë me borronica të ngrira. Sigurisht i kam lënë gati gjysmore para në të shkrin. I bëjmë një përzierje, do t'ja bëjmë përzierjen të lehtë me qëllim që keku mos të ngjyroset me ngjyrën e borronicave, por të ruaj ngjyrën e bananes. Masën e brumit e kemi gati, marrim një tavë keku, e luajmë me vaj. Dhe poshtë saj do shtojmë banane, do mundohemi t'i presin sa më hollë të mundemi. Nëse kekun e duam pak të lagësht, mund t'i presim bananet në copra të mëdha, mund të shtojmë edhe 2 dhe 3 banane. Mirë po unë e dua që keku të dalin i kulluar, jo i lagësht dhe po i pres sa më hollë. Të gjitha bananet do t'i shtojmë në fund të tavës, i banane mjafton. Është tava numër 26. Sipër do vendosim masën e brumit. Dhe keku është gati për në furë, do piqet 20 minuta në 170 gradë. Megjithatë, pjekja varet gjithmonë dhe nga furra juaj. E vendosim në furë. Ky është keku pasi është pjekur, sigurisht që ka kulluar dhe e kemi lënë të ftohet pak, e kthejmë nga ana tjetër. Si e shikoni, bananet nuk kanë lëvizur nga vendi dhe duken perfekt në kekun ton. E presim për të parë dhe gjendjen e brendshme të kekut. Shumë shpejt përgatitet ky kek. Dhe bananet që kalojnë një kohë të gjatë në frigorifer, mund t'i përgatisim shumë mirë këtë kek. Kundërmon aron shumë e mirë, është i butë, i kulluar, sigurisht dhe shumë i shijshëm. E presim të gjithë masën e kekut. Zgjodha prerjen tre këndshe sot. Është tepër i shijshëm dhe plot aromë bananeje. Këtu receta jonë përfundon. Faleminderit që më ndiqni.